deputeti janë prezent, vazhdoj me votimin e akteve, shurtimi kërkesës së prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, numër 3822, protokolluar datë 12/12/2023, për dhënien e autorizimit nga kuvendi për arrestimin e heqjen e lirisë së deputetit Salih Përirisha nëpërmjet zëvendësimit masës sigurisë. Ky akt kërkon shumicë thjesht votash, votimi është i hapur, hapet votimi. 75 vota pro, kërkesa miratohet, projekt ligj për aderimin e Republikës së Shqipërisë në Unionin për konservimin e natyrës, ky akt kërkon shumicë absolute votash, hapet votimi. 75 vota pro, miratohet, kalojmë në votimin nen për nen si pas variantit propozuesit, neni 1, pro kundër absteni miratohet, neni 2, pro kundër absteni miratohet, neni 3, jo. Kalojmë në votimin në tërsi, hapet votimin në tërsi. 75 vota pro, projekt ligji miratohet, projekt ligj për ratifikimin e marveshës nivelit lartë në ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Bashkimit Europian për arta drekuese të rjetit transevropian të transportit,